Në kohën e verës, trupi i njeriut ka nevojë për freski. E këtë freski do të na dhurojë kori i grave Besa, që do të interpretojë një simfoni verore me 17 qershor me fillim nga ora 19. Për më shumë detaje, na tregoi dirigjentja Klodina Kryeziu-Hana. Nesër është koncerti i korit të grave dhe vajzave të Gjakovës Besa. Kor ky i cili pas një pauze të gjatë, por rikthehet në skenë, edhe kemi përgatit një repertoar mjaft të larmishëm të veprave të këngëve shqipe, ku 2 nga ato janë korale, e tjerat janë edhe këngë të vjetra qytetare, po ashtu kemi edhe Mysafer, Viola Bejtullahu, Eri Raci edhe Femi Shalasi dhe balerina të shkollës së muzikës me mësuesen Iliriana Memaj. Kryeziu-Hana po ashtu u bëri ftesë të gjithë dashamirëve të muzikës. Do t'jetë një mbrëmje shumë e këndshme me këngë të bukura, edhe kështu që i ftoj gjithë janë të mirëpritur kush dëshiron me ardhë me përcjell koncertin. Koncerti do të organizohet në kuadër të ditës botërore të muzikës, ku kori i grave dhe vajzave të Gjakovës Besa do të sjellin emocione, harmoni dhe bukurinë e muzikës në shkollën e muzikës Prenk Jakova.